Ose kom ditë kur se qysh është me udhëheq një emision apo me qenë moderatore një emisionit. Gjithmonë e kom pa vetën si musafir, tashma si veç ti madhe si informacion, fillova me pa mi këqyrë moderator se si udhëheq një emisionin. Më duk interesant, më duk mirë, po problemin e kisha qysh mi parashtru pytjet, përgjede në musafirit, dhe më thonë, këtë ishin sfida që ti në një, dush mi mendu krejt për një herë. To e ditë që është një periud pak ma e gjatë kohore emisionit, ma ke prezentu 7-9, edhe tu e mendu që në sport kush mundet me qenë një person i tillë që ti bën pytje, a i përgjigjet shumë ma shumë dhe emisioni kalohet shumë ma mirë, ma kanë shumë. E krejt, nështë ta kësë kam e qenë një që fështirë kjo pjesa misafirit, sepse është pusha jote që mund është më ndërlidhë shumë mirë në temën edhe me bashkë bisedusën që i kemi pas. Mirë po në tema tjera që i kemi në tema të tjera, s'kam që në gjithë shkave sport, pak me të sfidu ty edhe në fusha tjera, nga mi tjera, nuk e di sa jenë rjedha të një gjara, për shambull të këto temat sociale, aktualitetet në venin të qoftë ekonomike, në ndi shëndetësi, lojmet e showbizit, tema i përcjela, që shikip për... Mi përcjel shumë pak kohë me përcjel, pra arsye se dirin 5 në punë, masi që të përfundoj punën, do të mi marrë thmit, mi shku në shpe, mu marrë me aktivitetet të mime, mi ushqy ma s'pari normal. Ma ndi me aktivitetet, jo qikën me qua është në gjimnastikë, në omnisport, në të qendrën rekreative, djali me futbol, unë mundona pak një bu aktivitet për veti, që që ora 11 në jemi shpekri bashkë. Honën, me që emisioni është i larmishëm, edhe ka temat ndryshme. Cilëmisht motin, është këna ka që i sportistave ju kam venë, keni qef me ditë si informacion, kemi me dhonë motin, kemi ledzu motin në fakt. Kalojmë prej motit, paralemrimin e temave këtu e komunë një pjesë që i paralemroj temat kryesore të ditës. Provo një test me bu. Jemi të e paralemru shqipe storjen e radhës. Në këtë format kemi me bashkë bisedu edhe në emision. Storja e radhës, për cilën na informoni ju tani? Andaj historia e radhës është... Ka hedhur kritika të shumë ka ndaj pushtetit komunal. Kena kohë me bisedu për materialin e radhës. Ki kohë me u përvedit? Ka lot këtë vrajnë emisionet? Si kena gjithë shka? Impresion. Ka lot që merim i veshë dhe koordinohemi që një të kushë qka është ka me fërë. Po, të kuptoj... Komplet qka. Shumë me qartë. Jo, po njëni shumë e qartë. Hajde për bëjmë një test. Hajde pa tjetër. Puna e parë është mirë mbajtja e mikrofonit. Super e kjo. Kjo është esenciale. Andaj vazhdoj me tjera. Që si po dukemi na, po shifet. S'kem nevojt me folë, po dukemi shumë bukë. Sala, ju i me madhe, ma komod me dhonë për me uhesh një emision. Kolega e me se hënës ka atë shumë tituj, s'fa që nuk i majnë me në krejt, fatikëtësisht, Shqipe Bajqinca Brestovsi, antare e Bordit Ekzekutiv të Komitetit Olimpik të Kosovës, prodekani, ligjëruës në pranë Fakultetit e Edukimit Fizik dhe të Sportit, sportista aktive, handball, atletik, referen handball, delegatet ndërkomtare në handball, opa, sportet e praktikuara, karate, handball, atletik, karierë sportive, 24 vjetë sportista aktive, 13 vjetë aktivista në sport, antare e Bordit e Federatën Handballit Kosovës, prezentuese programit mëngjesit në Radio Televizionin 21 këtë të hënë, nga ora 7 dhe në ore 9. Me sfidu vetëm me si gazetare si moderatore. Një sfid e pa parë, moderatore. A mi janë një qërsa, për qa me po? Nisë jam Allah, si më përqenë. Hajtë bishë të kjo në kuadrë. Jo, tash, ajo ardhë. Erë spontanisht një duhë, hajtë për fullës. Sfit e papa. Me Shqipën të hënën si prezentuese emisionit të mëngjesit. Ju mirë presim. Oh,
Po pa tjetër, kjo e ka problem u qunë shtatë, se mandej deri 11 natës në për cilë. Po ne, qa një herë së për herë? Deri në ditë, gjysë nuk muna më qua së nejë. Ja, qorë se kim sen, të shme për cilë më susën. Para shikimi i motit, i dashur bare, sot veshë më atrash se ftoft është. Në gjëzurë. Po mjë, salivje. Qëtë shkallë.